Pyetja themelore është kush ka drejt, qeveria apo shoqatat që po mbrojnë me domosdo që ky ligj të mos implementohet? Për të dhënë një përgjigje jo diplomatike, kanë të drejtë të dyja palët, por qytetari duhet të thotë në fund, duke na dëgjuar, ndoshta edhe me eksperimentin që do kemi pak më vonë, dashuri lirë, se kush realisht duhet të vendosë këto punë, sepse të dyja palët kanë arsyetimet e tyre dhe disa edhe që ndrojnë dhe nga shoqatat e kontabilistë dhe apo të juristëve. Po le të shikojmë për kë bëhet fjalë, për cilët prej nesh bëhet fjalë. Nuk janë pak në fakt, profesionistët e lirë në Shqipëri apo jo? Janë të konsiderojmë. Si mund t'i konsiderojmë me rajonin, me Ballkanin të tërësi? Me rajonin, ende, do më thëmë, për shkak të emigracionit, nuk kemi aq sa duhet të kemi si përqindje në krahasim me popullsinë. Pra, pjesa e shtresës e inteligjencës që ne e quajmë të shtresës së mesme, tek ne është pak më e rrudhur, më e pakët se sa vendet e tjera të rajonit. Aq më tepër duhet ta ruajmë se kemi edhe më pak se sa të tjerët. Megjithatë, përsëri është e konsiderueshme, ja mund të shikojmë edhe në tabelë, kemi mjekët tanë, infermierë, fizioterapistë që zhvillojnë aktivitetin si profesionistë të lirë, specialistë të teknologjisë informacionit janë shtuar shumë, kodistët, po kemi blogerë shumë që bëjnë opinione, profesionet e fundit si thuash. Kemi avokat, jurist, audituës ligjor, financier, ekspert kontabël, ekonomist, pra me mira prej tyre, si dhe një numër goxha i rritur, edhe është e normale që ti kemi, po kemi filluar të kemi më pak, e kemi thënë dhe disa herë të tjera i dashuri lirë, elektricist, murator, karpentier, marangoz, pra këto të zanateve që i kemi më pak sepse kanë emigruar. I kemi më pak dhe duhet i lëmë që të marrin frym, apo jo? Ideja është pikërisht të trajtojmë në një mënyrë që të na qëndrojnë, sepse aty e kanë syrin një sy e gjysmë për të emigruar. Kështu që situata shqetësimi që ngrenë shoqatat është i drejtë në këtë drejtim, që duhet të bëjmë kujdes me këtë grup të popullsisë sonë, janë rreth 29.000 veta, jo pak. Mos harojmë, po ndër ta nuk janë shumica, por ka shumë qindra ndoshta edhe mira mes 29.000 vetëve që kanë vetë punësuar. Pra jo vetëm që le të themi është regjistruar si një studio avokatie, por ka edhe 4-5 avokat të tjerë që i punojnë apo asistent avokat, e njëjta gjë edhe për studiot e fizioterapist, ato studiot mjekësore private apo studiot e konsulencës juridike, konsulencës ekonomike, financiare, fiskale e merat. Kështu që 29.000 janë të regjistruarit, por ama bëhet fjalë për shumë më tepër, që u prekën interesat në këtë rast sepse tatohen. Pa përfshirë zanatet, ku ju e keni cilësuar të tjerë, elektricist, murator, marangoz, bloger, të tjerë. Të tjerë, sepse kemi një litë të veçantë për zanatet, zejet që quhet. Pra nda edhe unë e ndaj. Dhe ato janë të ndara. Po, pyetja ime është, sa janë të ardhurat mesatare, le themi? Pra duhet kuptoj, bëhet fjalë për shuma të mëdha mujore, apo... Mesatarisht... Kur flasim për avokat, jurist, audituës, specialista IT, kodist, infermier, fizioterapist, mjek. Mesatarisht janë diku aty tek, duke që patë të parasysh që edhe tatimin që mendonë qeveria të marri, është aty tek 30 milion euro, a që ka parashikuar të marri nga kjo kategori, i bje 1.000 euro të jetë pjesa në muaj që duhet i kaloj qeverisë dhe të ardhurat në muaj si mesatare mund të jenë 3 ose 4.000 euro të parashikuara mesatarisht. Kuptohet që ka shumë për e tyre që ka të ardhur. Më të më dha si që ka edhe që kanë... Êshtë kjo arsye kryesore, zotë Qoqoli, sepse qeveria do t'i tatoj, pra, le themi në Shqipëri janë të ardhurat të mëdha, apo janë të larta? Janë të ardhurat të larta e lirë, por nuk besoj se është arsye që do të bëj para pa asnjë kusht, pa diskutim, sepse realisht mund të thotë populli me drejtë nuk del do të dhjam nga pleshti. Nuk është se kanë shumë të ardhurat këto në krahasim me të ardhurat e tjera që siguron qeveria dhe buxheti i shtetit. Buxheti i shtetit, kjo është 1/200 pjesë. Ai kuptova. Pra, kemi 6 miliard euro që janë të ardhura në vit dhe prej këtyre ne marrim vetëm 30 milion. Por është një arsye tjetër që e detyron qeverinë. Po, kalojmë te tabela tjetër. Kjo është tabela e parë, tabelën e dytë ne kemi sa ishin 5 vite më përpara. Pra ka ndodhur një e ke nisur nga 2018. Kanë qenë 18.200, janë rritur 58% në këto 5 vitet e fundit. Të ardhurat e regjistruara, domethënë që janë parë nga syri i shtetit, sepse duhet ta theksojmë diçka. Kjo është një kategori që paguan, në kuptimin që është regjistruar, ka ato faturat që i lëshon të rregullta
dhe si thua është ndër më korrektet nga të gjitha zana, si thua, profesionet e tjera në Shqipëri, profesionistët e lirë. Prandaj edhe kemi të regjistruara rreth 2.4 herë më shumë të ardhura prej kësaj kategorie i dashur i lirë në vitin e kaluar. Nuk janë pak 835 milion euro. Pra, 2.4 herë më shumë se sa viti 2018. Qartë. Pse janë regjistruar këto? Sepse vetë shteti gjatë saj periudhe 5 vjet i la patatim.